A mendoni që ka ardhur koha që të në bashkinë e qytetit të Durrësit ta udhëheq një femër, domthonë ta udhëheq gjinia femërore? Pse të mos ta udhëheqi? Femrat i kanë të gjitha mundësitë, kapacitetet që të drejtojnë. Vetëm duhet fryma për të dhënur atë mendimin që duhet të jetë një femër e zonja, një femër e shkatët, një femër që t'japi përgjigje popullit. Se vërtet e merat detyrë, po duhet të përgjigjet për ato çka mendon populli. Patjetër, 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 shumë mirë. Sa dhe femra ka mundësi që të drejtoj, ma mirë se sa meshkuj. Por mbi të gjitha duhet jetë një ekonomiste, një që të njohin hallet dhe të ta administrojnë në gjendje shumë të mirë bashkinë. Edhe pse jo, edhe mund të tresh, edhe mund të udhëheqim, po. Pas gjithsesi femra është më mirë për mendimin tim. Ja vlen që të jetë. Pse jo, patjetër. Janë më të zonjat.